A mendon që e di që ndër gjenerata ka qenë më shprehne, pak më pak është tash, po të mësuarit përmendsh edhe i aktiviteteve dhe i lodhe edhe puzzle nëse ka qenë, e ka prish këtë sistemin e ngritjes dhe stimulimit tek fëmijët? Po, pa tjetër, veç se e tham, për shembull, që për krynit e tyre është një puzzle dhe përfundu dhe gjithçka është në rregull, tash vazhdon e kije pjesën tonë dhe të lirë. Por e rëndësishme asaj nuk është vetëm mu vendosë dhe mu mbush qaja detyrë. Me u kuptu, po, me u kuptu pse u realizu, ose janë eksperimentet, zakonisht kupë që bojnë eksperimente ma të shpeshtë në karame e hasë dhe me pa, është vulkanet, se si krijohet një vulkan. Do më thonë, i kryen krejt stafi, nuk po them për krejt, po zakonisht me përfundu sa ma shpejt aktivitetin, me përmbush normën, e plan programit, është që gjithçka i bën gati shumë shpejt edhe veç kanë me i vendos me fëmijët, kanë me i hedh aty. Kështu që me vazhdu hap pas hapi, e marrë me këta, e marrë me këta, këto dyja shkojnë bashkë, këto dyja, do më thonë, krijojnë, do më thonë, të kondërtat me njëra tjetrën edhe dhezet e kjo.